Nëse është vërtet i tillë, pse po bëhet pasivizimi adresave të shqiptarëve? Pasivizimi adresave ka për qëllim zvoglimin e numrit të qytetarëve shqiptarë në luginë të Preshevës, për shkak të kontekstit politik në raport me dialogun Kosovë-Serbi dhe për shkak të serbëve në Kosovë, pra kërkesa vazhdueshme e shqiptarëve luginës së Preshevës që drejtat që akordohen komunitetit sërb në Kosovë të akordohen edhe komunitetit shqiptar dhe krijimi një realitetit të ri sa i përket numrit të banorve shqiptar në luginë të Preshevës, ka për qëllim qeveria e Republikës së Serbisë. Kjo është dëshmuar në disa raporte ndërkombëtare, përfshi këtu edhe raportin e Komitetit Helsingit, që i tërë kjo ndërmarje e qeverisë së Republikës së Serbisë ka edhe një histori paraprake, nga se gjithë banorët që nga viti 99 të cilët janë dëbuar dhe nuk është krijuar hapësirë në kushte për të kthyer, e më pas ka mbetur edhe pa dokumente edhe të Kosovës edhe të Serbisë stateless, dhe njëkohësisht targeti i parë janë ata dhe targeti i dytë janë të gjithë ata që në një moment të caktuar nuk janë në shtëpitë e tyre. Ajo që dua të theksoj që me konventën e Maastricht është definuar që në vitin 92 se çka nuk kupton banori rezident, e kjo nuk kupton që një qytetar i cili krijon veprimtarinë e tij socioekonomike mbrenda një viti në një hapësirë të caktuar, ai është banori i asaj hapësire. Padër parasysh që shumica e shqiptarëve në Preshevë, Banoz dhe Medveç, qoftë edhe ata në diasporë, qoftë edhe ata që jetojnë në Kosovë, apo punojnë